Pantolacci kaktó, pai kaktó, zenelt a culák. Linda Marina, Rihanna, Eve Pandora. Pandrysje skatje etter kedunia. Lin, jeg kjenner av en kong for mua, en kong for dashni, en kong til mir, en kong til tici, en kong til dasma, en kong til hengjev, dasma for kështu që linda din, edhe në rap, linda edhe në diskotek, di linda edhe gjithkon, ku do linda, është me ransi që linda është ajo që i knaqë gjith njerëzit, të dashërme që vërtet, është një rastësi sot me lindën që i në taku, sepse kjo është vërtet bilbili i shtrojeve shqiptare në barë botërore. Faleminderit shumë. Lind, hajde dhe një kong, këshejna të miradia në kanal gjergjë, hajde lind. Unë e di një kong për ty ta këmë qita, ta këne që do tani. Nga një shapjo tham, ta nuk i hunën, kjo një da mërina, që ketja din tutën, hajde, hajde, afro ju më ngat, pantolat si ka këto, po i ka këto, se në alto të sulak. Hajde lind, e këne na një kong bashkë. Që fore për dhe? Fare dush, një kong për dashni. Hajde lind, hajde. Po, qeqe, hajde. O beqara i një gjallë, e kënojna. Që dhe shtojnë? Leonora Jakupi, o beqara i një gjallë, a keni haruar. Linda sot, mirë po thot, jam e interesuar. O beqara i një gjallë, a po ju vjen mare. Linda o te prit, kalin e bardhe. O beqara i një gjallë, a po ju vjen mare. Linda po lypsit, es po lyp beqare. O beqara jeni gjall, hajde pak më këni. Linda Morina, po don. Po do më martu, o të raf tre vira, jo rabi, shalla e bojna. O lind, ndo shka po të tham. O vallahi, kur ta shkru na i nalt, këto posht veç të këshyrin o i bi. Kur e ke pas të famën, ose ka pas as Jennifer Lopezi. O ndeshe dhe me dit, unë e të tham. Linda Morina, Rina, Rihanna, edhe Pandora. Për ndryshe s'ka tjetër këtë dynja. Që me be më dvesh me dimi e e lek. E më qitë një gjopshte për në ditë grave. Po pashat din e iman, se gziste nungë se që të afruhet nga atë. O, vallahi po, isha dhe ka e lektari që të përthekon. Se ty ben mund të ti gjikëta të bejo i ki. Shfar ushimi Halinda. Salata, pasull. O, salata të pihanka, e kom dit. Mira di, moshe një sërë me salata se pe marrë minuse. Pa farura. O, farura, pas po djegin, a? Jesë në ndjegu një që. Po nëse së djegë për farura një këne, a po djegë këne? Kërka e, më këna më qëtë të nga. Kërka së po djegë e. Së po djegë asë këta hangë, asë këta qëtë qa? Jo, knaqë, më knaqë. Përimena. Gëzu, jena bo me fluturu, fluturojna për havo, hajde se jam se linda o kam. A i thash mirë? Mirë i fa. O pasha zotin, gëshka për tham, kush dë një nuse bio, me kilometraj 0-0, nuk hargjit, turbo dizel, o vallahi, pantolat nuk i ka kapë, i ka kapësht, nëse dë një nuse të mirë, o vallahi që ku e keni, di me fshi a bërë, di me shti tërshi, e di të në me shtru vena di, e me hik, di mu vesh e mu desh vetë, po ti vetë, ko vallahi po, o pasha zot, edhe bust po di mi ly, i ka ba bust i flamor. Lind, faliminderit zemër që ishe pjesë e jona.